Këngëtarja Aida Doçi vjen në vazhdim në privé për të na treguar më shumë sa i përket karrierës saj muzikore, e cila dikur u tha se do zhvillohet jashtë kufive shqiptfolse, gjithashtu do bëjë edhe një projekt me një model turk. Të gjitha të vërtetat rreth këtyre çështjeve, dhe cilat janë të reja tjera, apo cilat këngë do të na i sjellë ajo vetë, e ndjekim bashkë materialin e Artan Telakut. Sot bëhen 2 muaj nga publikimi i 2 projekteve muzikore të Aida Doçit. E para erdhi Solo, një këngë originale që mori gjithë vëmendjen e publikut të saj. E teksa në po të njëjtën ditë u lançua për punimi i Kurundam. Edhe pse ndajnë ditën e publikimit, ky bashkëpunim me Besart Halimin nuk e pengoj rrugtimin e këngës Solo. Nështë ta pak kec se na nuk e kena ditë saksisht ditën e publikimit, kur ka me boj publikimin e qati coverit, edhe unë publiku dy atë për një ditë, po nuk ma mërë me ja që ka ndiku, dhe me thonë unë gu edhe ajo shumë, edhe u pritë shumë mirë, se kena s'jel pak ma ndryshë se Gili edhe Njisi. Jo vetëm që nuk e dëmtoj, por e pasuruan e repertorin e Aidës, e cila vazhdon të ngelet në këto vitet e fundit të jetë kërkuar. Më dhe ka filluar të rezervoj edhe datat për vitin 2019. Mos mu bojë te për të spodi, veç definitivisht nësë dënë edhe mëj me ti të regu, i kam shumë e të notës, edhe për 2019 veç kam fillu rezervimet. Kështë që ti bjenë që ka mundësi aty këtë naj datë, diçka po i kena kombinu me datë, me mramje edhe me dasma, që do me tonë mos mu ikë, edhe njerëzve që vinë bëshamull për jashtit, nështë asë nga kanë po kërë, nga kanë një live kërë edhe ata e kanë bashkat konë kërë vinë kërë veçartë verës, që që i kumlon do data special për mramje kështu rinore. Nga gjithë këj vrolli punës, Aida edhe fiton shumë, e madje i ka për vetës një dhurat të shtrejtë. Po, e kumleni, bani, sa mësë mi qu paret rrugve, mësë me ditë ku bëshkoj. Për pos këngëve populore nga të cilat i vin të ardhura Doçit, ajo kishte menduar dhe bashkëpunime ndërkombëtare. E prandaj, lajmi se do të depërtoj në diskografinë e huaj, pushtoj gjithë median. Mirë po kjo gjë nuk do të ndodhë. Ata i kam pos dhe kushte. Nëse unë kisha dosht me boni bashkëpunime ata, u dosht me ndërprej këtu për disa vjetë që i kanë caktu ata në kontratë, u dosh me ndërprej këto angazhimet me koncerte, me dasma, me këtë senet, mu ka leju me kënu veç në festa kombëtare dhe fetare, kështu që nuk jom kanë e vendës me bo qatë hapë, për shkak që kom mujtë me hupe dhe istatë që kom fitu, edhe s'ma mërë me njatë që kom me bo nështatë. Nuk vjen shpreje me hupe këta, ki dashni ka s'madhe që ma ka një apu njerë, s'moj me fitu dyherë. Jo vetëm që nuk do të ketë këngë për momentin për diskografin botërore, njëjtë është anulluar dhe projekti me aktorin turk, e kjo për fajin e një kolegu shqiptar. E kena lonë qatë kongën që i ka pëlqy, me bo aj me kënu një pjesë turqesht, onë me kënu një pjesë shqipë. Po krejt puna kam jetë që aj nga ka thoni dhe mja që instrumentalin original të kongës. E faktikisht ti më jesë një pikloti nuk e ka kënu Sinani i pare. E ka kënu një këmëtari Shqipni, Saltin Shira. Gjë që nuk e në ra shumë në mirë kuptim, dhe me thonë, thjesht nuk kanë dasht me na jep njëve instrumentalin original, ose të drejtat për me shkuna me bu diçka ma shumë dhe del diçka që ta prish krejt, kështu që shnash, mirë jam qëtu, si dhjetë. Gjithë këtë gjë do të kompenzoj me një album në gjuhën Shqipe, ku këtë herë si një numër të madhë këngësh të gjitha originale. Një album e kombo me një 8 kongë dërin 10, janë krejtë këse kështë, edhe nuk janë kovera kësa herë, janë krejtë kongë të mija, janë balada, përveç dashni si zakonisht, ka është dhe një kongë e gurbetit, për gurbeqartë, edhe është një kongë që unë që ato pedu mas shumë ti, është një kongë për nonën.
Që nga fillimi i karrierës, Aida nuk e ka pranuar akoma asnjë lidhje, duke u deklaruar single. Këtë status vazhdon ta mbaj, mirë po, ka simpati. O, gëm, simpati njeri gjalljen, se s'po thëmë, ne asë nuk jem lesbike, asë. Po, s'po di, simpati mujna me pas krajt, garant kom nëjë simpati, s'po di. Ama si kum kalzu. Këtë intervjistë këngëtarja përfundon me diçka që nuk e ka treguar asnjëherë, por që e kanë akuzuar gojja shpesh. Diçka që asi kum kalzu publikut, menuin krejt që jonë kom bu operacione. Ama për kësi butok sa e kësi sene, qa janë këta filtera, se nuk i di shumë veç pinika njerë dhe qika. Mëni me pru ekspertin e cilin do ekspert dë botës, me po a kam nëjë kona i sen. Po diçka që nuk ju kalzu dhe qësasht, i kum dreq pak dhëmë, edhe nuk është diçka kërgjë. A më që e me kalzu diçka që s'kum kalzu? Qka me bu? E kom zvarë dhe pak. Kam besu në dashrin ton, si shpeson një fmi pa faj, për gabimin.